Në 9 dhjetorin e vitit të kaluar, një shpërthim shkaktoi dëme të konsiderueshme materiale në Universitetin e Poca, fatmirësisht pa viktima. Dëmi ishte i rëndësishëm në godin, duke sjell një kosto ekonomike jo të vogël për universitetin. Fal një kontrate sigurimi që ky institucion arsimor kishte me kompanin Alpsig, nisi me njëherë procedura e kompanisë siguruese me grupet e punës për evidentimin e dëmit dhe rikthimin e tij në gjendjen fillestare. Drejtori ligjor i këtij universiteti, Newton Muleti, tregon se si ndodhi ngjarja. Ne si institucion kemi pasur një bashkëpunim shumë të fryqëm me kompanin Alpsig. Dhe ky bashkëpunim doli edhe më tej në pah pas aksidentit që ndodhi në një nga mjediset e institucionit ton në një orë të vonë të mbrëmjes. Aksidenti cili shkaktoi goxha dëme materiale. Fatmirësisht, në bazë të policës së sigurimit që institucioni nuk kishte me kompaninë Alpsig, kjo kompani mbuloi shumicën dërmuese të dëmeve materiale të shkaktuara nga aksidenti. Ai ka një apel për të gjithë bizneset. Njëkohësisht, duke marrë shkak nga kjo ngjarje në institucionin ton, ne do të dëshirojmë të apelonim edhe tek segmente më të gjera të shoqërisë, përfshirë edhe të gjithë bizneset dhe kompanitë që ushtrojnë aktivitetin në vendin ton, që ta marrin me shumë seriozitet mundësinë e sigurimit të biznesit dhe të aktiviteteve të tyre. Pas një pune intensive, stafi i Alpsig bëri të mundur rikthimin në normalitet të godinës. Zëvendës presidenti i Alpsig, Dritan Kastrati, thotë se pavarësisht dëmit të konsiderueshëm, përkushtimi ishte maksimal dhe me një rezultat të suksesshëm. Alpsig, si gjithmonë, mbështet klientët e tij të siguruar. Në rastin konkret, por në Universitetin e Poca, kemi ndërhyrë në një kohë shumë të shkurtër me grupet tona të punës, duke rikthyer në një kohë rekord në gjendjen më pashme godinë dëmtuar. Në mënyrë që universiteti të vazhdoj aktivitetin e tij pa shqetësuar nga një ngjarje me dëm material dhe ekonomik të konsiderueshëm. Lajmi më i shpejt në celularin tënd.